Në vitin 1963, në Shkup ndodhi një tërmet që rafshoi qytetin. Kjo ishte një ngjarje e papritur dhe befasishme. Megjithatë, përvoja ka treguar se nëse do të ishin të përgatitur, do të kishte më pak dëme dhe numri të lënduarve dhe jetëve të humbura do të ishte shumë i vogël. A dini si të përgatitni veten, shtëpinë dhe vendin tuaj të punës për një tërmet? Gjëja më e rëndësishme është të shquani vendet të sigurta ku mund të qëndroni gjatë një tërmeti. Tavolinat e punës, tryezat dhe kolonat e ndërtesës janë vendet më të sigurta në shtëpi ose në vendin e punës. Simulimi një rrethane tërmeti për strehim me familjen ose me kolegët tuaj është një mënyrë e përsosur për t'i ngulitur në kujtesën tuaj këto vende. Gjëja e dytë që mund të bëni është të siguroni objektet që mund të bien mbi u gjatë një tërmeti, të tilla si lampadar, piktura, dollap apo rafte. Gjithashtu, do të ishte më mirë të hiqni të gjitha objektet e varura që keni sipër shtratit. Do të ishte mirë sikur të gjithë ta dinit vend grumbullimin më të afërt të sigurt, ku do të mund të takoni familjen ose kolegët tuaj pasi të kenë pushuar lëkundjet. Zakonisht këto vende kanë plane të veçanta largimi, evakuimi. Në çdo rast, duhet të shmangni qëndrimin afërsi të ndërtesave, pasi ekziston rreziku i pasgoditjeve dhe rënies së elementeve të paqëndrueshëm nga ndërtesat. Pas tërmetit, disa njerëz do të kenë nevojë për ndihmë. Kjo është arsyeja pse është e rëndësishme të rifreskojmë njohuritë tona dhe të dimë ku ndodhet kutia e ndihmës së shpejtë. Është gjithashtu e rëndësishme të dihet se ku gjendet furnizimi me ujë të pishëm, ushqime që nuk prishen, kopjet dokumenteve, para dhe ndriçuesi. Një tjetër gjë e rëndësishme që duhet të bëni është të mbyllni linjën elektrike ose të gazit që të shmangni zjarrin dhe të mbyllni linjën e ujit, shmanget për mbytje e mjedisit. Tërmeti ndodh krejt papritur, por ju duhet jeni të përgatitur nëse flisni për të, nëse jeni të informuar dhe nëse organizoheni me të afërmit dhe kolegët tuaj. Jeni të përgatitur.